Opcioni duhet të themelohet. Edhe s'ka dilemë që duhet më u themelua dhe këto e vrejmë prej letrës së Biden. Po para se me dalë të letra e Biden, dhe ishta me thonë vështë diçka. Qëlimi, unë që kom lezu, qëlimi bashkëtisë ndërkomtare gjithherë u kur me fut, me shkëput Sërbin prej ndikimit rus, edhe me fut në ndikimin e vetë, bëja dhe shtetet e bashkumet Amerikës. Që to ka dash me bo me Rambujen, s'ka mujt me bo e ka bombardu. Që to ka dash me bo me Vjenën, s'ka mujt me bo e ka bombardu për herë dytë, të ne e shpalë pavarësin, se ata ne e kanë shpalë. Edhe herën e tretë tash, për herë tretë, do me thonë Serbia e pranën marveshën e Bruxellit. Nuk është Serbia që e Rambujes edhe Vjenës, po është një Serbi tjetër që nuk e bën gabimin që e ka bo herën e parë dhe dytë, po do me thonë Serbia i ka pas dy kushte karshi bashkëtisë ndërkombëtare që shunesha, për me u shkëput për ndikimit rusë e me u fut në ndikimin e BE-së të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe ato dyja, lidhur me Kosovën, janë asociacioni edhe gjykata speciale. Gjykatën speciale e ka realizu, tash mbetet asociacioni me u pa realizohet ajo. Dhe unë e mendoj që rrëzimi ose pezullimi i themelimit të asociacionit prej gjykatës kushtetuse është bo me ndërhyrën e bashkëtisë ndërkombëtare. Tash me dalë pak të kjo letra e Bidenit, e cila mu do... O, vetëm marim mendimet për atë që e tha Zoti Kurti, pra që e solëm kujtes, farë ka thënë, pra nuk mund të ketë asociacion një etnik. Në anën tjetër kërkohet nga Bruxelli që të implementohet. Edhe gjykata kushtetuese e thotë që s'mundet me konë një etnik. Këtu në këtë pikë Kurti ka drejt. Por ato janë komuna me shumicë serbe, edhe aty mundet më futet edhe në komunë shqiptare. Më falje hon. Po, unë mendoj që para së gjithë ashtu duhet me thanë që Kosova është shtetë.